Kushdo që ka kaluar në rrugën Klos Buqiz, me siguri, ka parë edhe këtë çikrik. Ndoshta shumë pak e din, por ky çikrik ndodhet buz rrugës nacionale në fshatin Klos Katund, që prej vitit 1984. Ishte mungesa e ujit për vaditjen e tokave që e shtyu Sali Voshin me dy vëllezërit e tij, që të realizonin këtë vepër arti. Në të dhe ka të kurvu kanali, atëherë shtu gjumë që ishtë të nëzirin ujit për të vadit në pjesën e tokës në shtu. Se ishte në kanali poshtë nivellit. Atëherë pas e bom matët në, sa e del, dilte një metër gjysë, bi kanali dilte ujit. E bashkë punon të tre vladë, u me vlarën me Beramin, bom matët e bom ata si do pozicionin e qëtërikët, dhajnë në probë bazë materiale, edhe fillohu me ndërtojmë, në dollim me sukses, ndjesë dhe ujë, me godhi, 5 litre ujë në sekundë. 79 vjeçari shpjegon funksionin e ti, ndërsa tregon se shpikja u inspirua nga emisionet austriake. Në vitin 1972, vaj pat punu në divër të madhe, pat punu në televizor, bazëzi, edhe në duke parë, e për të ka një vend e popër, kështone, kërëzitetë, në Austria, nga Austria, pëm një kanal, vadit, që kishë një qikrik, për i desh në fabrikë, desh. Edhe të bate, zirë të ujë e i qikriku. Qikriku a ndërtu me kova, që ka të kshetë në kova, që ka kur vinë ujët, i e jepë shtytjen. Tani, lëvisë qikë me pak, sepse ka ujë më pak. Kur vinë ujë më shumë, ka lëvisë më shpesh. Duke qenë se ishte një vepër e rrallë për kohën, Saliu tregon se i kërkuan nga regjimi komunist që të ndërtonte edhe për kooperativat, por për shkak të funksionit të saj mekanik dhe nivelit të tokës të papërshtatshme, nuk e realizoi. U kom qenë në vitin 88-89, kom qenë kreator kooperative në fshatin Klos Katund. Edhe ishim që unë tresit, kreator të kooperative dhe kreator, edhe më bojnë pyte, i sekretar i parë që një mëri nga Vlora, thot, pse ti, thot, nuk e ke ndërtu, thot, i kisë vej për, thot, për kooperativën, po e ke ndërtu për shkim tana. Po i thash, o, ti shoko sekretar, ta, shpije ima është 1 metër gjysë mbi nivelin kanalit. Kooperativa është 200 metrë mbi nivelin kanalit. Nuk ka shpikje 200 metrë lartë. A i bëtë e pyte prapë, thash, po, a kuptohet dhe ti se 200 metrë nuk bëtë shpikje mekanike? Kjo vepër e cila funksionon edhe sot duke mos harxhuar asgjë, thot Voshi, ka tërhequr edhe vëmendjen e shumë kryeshtarëve, jo vetëm nga zona të ndryshme të Shqipërisë, por edhe të huajve. Kjo është një vepër antike, këtu kanë vizituar shumë vizitorë të huaj, turista, edhe janë mandisë si kjo është shtiki që jetë në Shqipërisë, e Shqipërinë e të qujë sikur është dhe një vashë më shumë, dhe një parvamete, po Shqiptarë janë shumë zgjuar Shqiptarë. Po. Këtë qikrit pra ka 30 sa vite që ka 37 vite ka si e fokstenon këtë qikrit. Edhe vazhdo të fokstenon shumë e. I vejnë burgjinë e ta dikrat, edhe ponon.